ka ardhurat nga privatizimet e 4 hidrocentraleve e nuk janë arktuar në bugjet. pse ka mësë 10 diqë që vazhdojnë negociatat me së qeverisë shqiptare dhe kompanisë turke kurum, akoma nuk është arritur në një marveshje, që kjo e fundit të derë në logaritë të qeverisë shqiptare fondin prej 109.5 milion euro. Burime nga Ministria e Financave than për radiotelevizionin skanë, se si pas afatevi ligjore një mdhjet maj është limiti kohor për arktimin nga kompanija fituese e tenderit Turkia kurum, e fondit të përfituar nga privatizimi 4 hidrocentraleve prej 109.5 milion euro. Si pas kontratës, parat duhet të derdhe në arkën e shtetit shqiptar 25 dit pas miratimit nga parlamenti, por duke për ditët e festave zyrtare dhe pushimet javore, kjoja fati bje të jetë data 11 maj. Ndërko negociatat me këtë kompani kanë ngecur pasi tur që të kërkojnë në rimbursimin e tatimit të vlerës së shtuar, të akumuluar në vite nga administratat tatimore. Aktualisht vlera një ure të vëshës së parimbursuar për këtë kompani arrinë 3 miliard lek. Burime nga grupi negociatori ngritur pranë Ministrisë e Ekonomisë bëjnë të ditur se kurum ka kërkuar që në momentin që të arktoj vlerën 109.5 milion euro për logaritë të qeverisë shqiptare, tjelim bursojt vlera një ohure të vëshës. Por, për të realizuar këtë kërkes të kurum, nuk ka as një bazë ligjore. Por, nga ana qeverisë shqiptare, po studiot mundësia që kjo të bëhet efektive në përmjet një vendimit të posachen të kshilit të ministrave, për mënyrën e arktimit të të ardhurave nga ky privatizim. Ministria e Financave në përmjet dritorisë për gjithshmet të tatimeve identifikon dhe paguan vlerën e rimbursushmet të të vëshës për qoqërin kurum nga këto të ardhura. Më pas administratat tatimore nga të ardhurat e grumbulluar nga të vëshëja, këthe në logarin e thesarit vlerën e rimbursimit të kurumit. Ndërkohë që procedurat e detajuara të pagesës dhe të bëhen si pas një urdri të Ministri të Financave në zbatim të vendimit të kshilit të ministrave. Por, kompanija turke po shfryzon të gjitha mundësit ligjore dhe kohore për të përfituar nga kjoj privatizim ndërsa shumë dyshime janë hedhur për këtë proces, si a që ndoshta kompania turke kurum nuk disponon këtë të ardhura për të kryrë pagesën e këti privatizimi. Por, burime nga grupi negociator kanë bërë të ditur për radiotelevizionin televizionin skanë, se krahës përfajsusve të kësaj kompanie, në negociata ka qeni pranishëm edhe një përfajsus i korporatës financiare nërkomtare i FC. Kjo si pas tyre lënë të kuptohet së kompania turke kurum ka marrë kredi prang të institucioni dhe fondin e duhur për privatizimin e katërheceve e disponon tashmë por ngërqi që, që nuk po për ka përcehet e ndë sot ka të bëj me kërkesin e kompanis turke për imbursimin e tatimit të vlerës së shtuar. Vedem një dit më pari, pyetur nga radio televizionin skan rrët procesit të privatizimit të katër hidrocentraleve të vegjel, ku ende kompania turke kurum nuk ka derdhur në arke në shtetit shumën prej 109.5 milion euro, kryministri Sali Berisha u shprese nuk mund të thuhet që kjë privatizim është i dështuar. Unë nuk besoj se procesi, edhe nuk jam dakor që është procesi i dështuar për këmundrazi, Gjerëta një është një proces sukseshëm, por por negociohet për detajet e procesit. Dhe pala palt por negociohet me sërështet të mafë. Nuk di, nuk kam asti dhanë për atë që thoni ju. Por, nërkod në bazë të një vendimi, pako më parë është mërë një hua para prake, që do të shlujet në momentin që fondi privatizimit të arktohet. Që fondu përdor për, për uljet të borxhit publik dhe për investime. Afro 2 muaj më parë, ku ato i kontratat e shitjes së hidrocentraleve Bistrica 1, Bistrica 2 dhe Ulëze e Shkopet, kompanisë turke Kurum kundrejt vlerës 109.5 milion euro. Këto katër vepra energjetike prodhojnë në vit rreth 550.000 megavat në orë dhe kanë një fuqi të instaluar prej 80 megavat. Kalimi i tyre në administrim privat erdhi pas një procesi ku të paktën 4 raunde rezultuan të dështuara, çka detyroi qeverinë shqiptare që në mes të procesit të ndryshon të kriteret e garës. Me gjitha të nuk duket se janë vetëm këta faktore që kanë dikua në mos realizimin dhe shtyrien e mëtejshmet të tenderit. Tenderi i parë duhet të zhvilloj gjatë muajt mars, por a ju shty, pasi Ministria vlerësoj si te për të ulta oferta që arinin dherë në 80 milion euro. Ndërsa në tenderin e dytë në muajnë shtator, kompanit nuk dorëzuan oferta, por kërkuan një përmjërsim të kushteve të dhënjës me koncensionë tenderi i tretë për dhënjë me koncension të katër hidrocentraleve Bistrica 1 dhe 2 dhe ullës e shkopet që duhet të zhvilloshin me datën 10 djetor nuk u zhvillua dhe u shtypë për me datë 21 djetor. Arsyet e dështimit të herë pas hershme të këti tenderi ishin kriteret e forta të vendosur nga qeveria shqiptare për dhënjë me koncension të veprave energjitike, por edhe të mos përmbushjes të tyre nga kompanit pjesë marse. Kështu, kompanit duhet të linjë garanci 10 milion euro për pjesë duhet të kishë një provoj minimale prej 20 vjetës në këtë sektor, si dhe duhet të kishin në pronsi një ose më shumë vepra energjitike me fuqit e lartë prodhimi.